Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka përjetuar një incident të papritur në aeroportin ndërkombëtar të Shkupit, ku sigurimi i këtij aeroporti tentoi të merrte telefonin personal të saj. Këshilltari për mediat i presidentes Bekim Kupina e ka cilësuar këtë veprim si një shkelje të praktikave ndërkombëtare. Kupina tregoi për Telegrafin se veprimet e zyrtarit të sigurimit dukeshin se kishin për qëllim të provokonin delegacionin e Kosovës dhe të shkaktonin ndonjë incident. Ai shtoi se presidentja nuk e lejoi një gjë të tillë, pasi do të kishte qenë një shkelje rënde protokollit. Ekipi i presidentes i shpjegoi rregullat zyrtarit të aeroportit, por ai tentoi fizikisht ta shtyjë presidenten, çka detyroi policinë e Kosovës të ndërhyjë për të hapur rrugën. Kjo sjellje është në kundërshtim me çdo praktikë ndërkombëtare, sipas të cilave krerët e shtetit mbrohen me privilegje imunitete diplomatike, tha Kupina. Ndërkaq, lidhur me këtë, ka reaguar Ministria e Punëve të Jashtme të Republikës së Kosovës. Ministria e Punëve të Jashtme dhe Diasporës me shqetësim ka mësuar rreth incidentit të shkaktuar në aeroportin e Shkupit, në raport me trajtimin jo dinjitoz të presidentes së Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, thuhet në reagim. Ministria tutje njofton se promesa ambasadës së Kosovës në Shkup ka nisur mbledhjen e informatave dhe që në orët e hershme të mbrëmjes ka kërkuar sqarime zyrtare nga ambasada e Maqedonisë së Veriut në Prishtinë dhe nga Ministria e Punëve të Jashtme të Maqedonisë së Veriut. Ministria e Jashtme do të mbajë publikun të informuar për veprimet e mëtejshme për të sqaruar këtë situatë dhe për të siguruar që incidente të tilla të mos ndodhin në të ardhmen në raport me krerët e shtetit tonë, thuhet ndër të tjera në njoftim.